Mirë, shkojmë pak me pamje të drejtë për drejtë as zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Gabriel Escobar, i cili po mbrin në selin e re të Partisë Demokratike, ku do të takohet me kryetarin detyrë Enkeled Alibea. Është dita e dytë e vizitës së Gabriel Escobar në Shqipëri dhe vizita e dytë në fakt që zhvillon në vendin tonë që pas marrjes së detyrës si zëvendës ndihmës sekretar dhe person përgjegjës për Ballkanin Perëndimor. Gjatë ditës së djeshme, Escobar është takuar me kryeministrin Edi Rama, me presidentin Bajram Begaj dhe me ministren e jashtme, ndërkohë që gjatë ditës së sotme, pas takimit që do të ketë me zotin Alibeaj dhe zotin Bardhi, e shohim në këtë momente që është duke u takuar me të, do të ketë takim edhe me kreun e Partisë Lirisë zotin Ilir Metaj. Zoti e Gabriel Escobar nuk do të ketë takim me zotin Berisha. Është bërë ditur shumë herë prej tyre se ata nuk takohen me persona të shpallur non grata, duke u referuar edhe rastit të zotit Berisha. Duket se zgjedhjet e 14 majt do të jenë në qendër të këtij takimi që do të zhvillohet me drejtues të partive opozitare. Ndërkohë gjatë ditës së nesër me Gabriel Escobar do të bashkohet edhe zyrtari tjetër amerikan James Rubin pas vizitës që zhvilloi në Maltezi, në Maqedoninë të Veriut dhe në Kosovë. Ai do të vinë në Tiranë, ku së bashku me Gabriel Escobar do të zhvillojë një takim me të gjithë ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ndodhen në Ballkanin Perëndimor.